larg temës, megjithatë unë nuk do t'i shmangem dhe do nis nga fundi, sepse kjo e SPAK-ut ka dy pjesë. Ka pjesën pozitive, që i takon SPAK-ut, ka pjesën e shëmtuar që i takon zëdhënësve të vetë ofruar të SPAK-ut. Pjesa pozitive është pjesa e hetimit mbi origjinën e një pasurie. Për sa kohë ky është një problem i ngritur, me të drejtë apo pa të drejtë, këtë nuk e dim, por i ngritur dhe pastaj i shumë përfolur, aq më tepër për sa kohë kjo përfolje lidhet me një hetim të nisur për sa i takon subjektit, është shumë pozitive që SPAK-u ta hetojë origjinën e kësaj prone. Është e mirë se ardhur dhe unë e nxis këtë hetim. Nga ana tjetër, pjesa e shëmtuar është ajo e zëdhënësve të vetë ofruar, të cilët ndajnë me opinionin publik gjysmë vërteta që janë edhe gënjeshtat më të mëdha. Pasi investitorët, të cilët sot janë zotëruesit e pronës, bazuar në legjislacionin shqiptar, duke ndjekur të gjitha procedurat që parashikon legjislacioni shqiptar, janë investitorë me një reputacion të padiskutueshëm, burimet financiare të cilëve për të përcjell pagesën tek zotëruesit e pronës, se nuk është një disa zotërues pronës sipas titujve të pronësisë, se atyre referohemi, janë investiguar si të gjithë rastet e tjera, por në këtë rast edhe më imësisht nga agjencia jonë e pastrimit parave, që nuk është një agjenci që vepron si një ishull, por është një agjenci që vepron në koordinim me partnerët ndërkombëtar dhe kanë rezultuar totalisht legale dhe të ardhura nga institucione financiare me reputacion global, kështu që kjo çështje, siç është me dy pamje, duhet ndarë në dy pjesë. Investitorët janë tërësisht në drejtën e tyre, bllokimi i transaksionit nga ana e tyre është tërësisht arbitrar dhe negativ, ndërkohë që pastaj bllokimi i kalimit të parave tek pronari, për të cilin ka dyshime, është një çështje absolutisht në të drejtën e organit hetimor. Dhe madje, unë e konsideroj këtë pozitive edhe për një aspekt tjetër. Sepse në këtë rast, investimi vazhdon, me pronarët e vetë të rinj dhe të ligjshëm, dhe në rast se hetimi nxjerr një tjetër origjinë prone, ata që e pretendojnë apo që kanë të drejtën asaj prone, fare mirë mund të marrin ato para dhe të gjitha palët janë të lumtura, përveç palës që ka mashtruar, në rast se ka mashtruar, po këtë e tregon hetimi. Kështu që do t'i bëja thirrje edhe një herë zëdhënësve të vetë ofruar që të mendohen disa herë përpara se të shkruajnë gjysmë të vërteta, sepse në këtë rast nuk cënojnë thjesht disa investitorë, cënojnë Shqipërinë. Cënojnë Shqipërinë, pasi dihet se kush janë investitorët, të cilët janë njerëz me reputacion dhe mbi të gjitha njëri prej tyre është një njeri
që për arsye krejt të tjera shikohet nga gjysma e mediave në vendin e tij dhe në vende të tjera si armik i palës tjetër. Kështu që është shumë e rëndësishme që ne të jemi mikpritës, ne të jemi të drejtë dhe ne të mos marrim në asnjë mënyrë damkën e një vendi ku investitorët priten me këmbë të para. Kjo është një anë. Ana tjetër është nuk ka asnjë shans që investimi të ndalojë sa kohë do jem këtu. Dhe ndërkohë, unë jam absolutisht i hapur, siç kam qenë edhe në rastet e tjera, për të diskutuar me çdo që ka pretendime. Por mbi të gjitha duhet të sqarojmë për çfarë janë pretendimet. Sepse nëse pretendimi është për pronën, siç folëm, çështja e pronës fal ndërhyrjes së SPAK-ut është një çështje që ka rrugën e vet dhe fare mirë mund të çojë në një zgjidhje ideale për faktin se ato para mund të shërbejnë për të dëmshpërblyer pronarët. Ndërkohë që të tjerët janë pronarë sot dhe janë pronarë bazuar në letrat e shtetit shqiptar, letrat cilat i përkasin viteve 90 nga Komisioni i Kthimit të Pronave etj. Ndërkohë ka problem me projektin. Çudi e madhe se s'ka projekt. Ka vetëm një koncept i cili, siç e shpjegova dje, është miratuar dhe është shoqëruar me shumë kushte për projektin që pritet vijë. Ka probleme me impaktin mjedisor. Çudi se kemi studimin mjedisor akoma, i cili do të vijë dhe po kryet nga një nga konsulencat më të mëdha ndërkombëtare me reputacion botror. Ka problem, siç thoshin disa, që ne nuk na duhen të huajt. Dhe ishte e çuditshme se nga një anë thoshin nuk duhen të huajt, nga ana tjetër bërtisin poshtë komunizmit. Tani duhet o njëra o tjetra. Nëse poshtë komunizmi duhet të vinë të huajt, nëse nuk vinë të huajt, rroft komunizmi. Por duhet ta mbyll me një pjesë që për mua është pjesë e rëndësishme, e atyre që bëjnë një pyetje. Ç'na duhen ne këto zhvillime kur ne nuk i aksesojmë dot, pasi janë për të pasurit. Është një pyetje e drejtë në dukje, por është një pyetje e gabuar në thelb. Sepse ekonomitë serioze dhe rëndet që tek turizmi kanë një nga burimet kryesore në mos kryesorin të ardhurat e tyre, nuk maten me kush fle në dhomë, po maten me sa para hyn në ekonomi dhe si shpërndahen ato në paga, në pensione, në biznese, në shërbime publike. Dhe shembulli është shumë i thjeshtë. 1000 turist që harxojnë 100 euro në ditë, njëkohësisht janë 1000 konsumatorë që sjellin një ngarkesë të caktuar mbi trafikun, mbi shërbimin e pastrimit dhe kështu me radhë. Ndërsa 1000 turistë që harxojnë 100.000 euro në ditë janë diçka, më falni, në total 1000 janë nga 100 janë 100.000 euro në ditë, se unë gatrova. Pra, kemi 100.000 euro në ditë nga 1000 veta, ndërkohë që kemi gjitha të ngarkesë. Ndërkohë që 100 turistë që harxojnë nga 2000 euro në ditë, janë 100 vetë që sjellin 200.000 euro. Dhe 10 herë më pak ngarkesë, 2 herë më shumë të ardhura, më pak beton, patjetër, më pak mbeturina, më pak presion mbi natyrën. Ky është modeli që ndjekin vendet të cilat e kanë kapërcyer epokën e turizmit masiv dhe të cilat
sot që flasim, problemin kryesor kanë si ta ulin presionin e numrave dhe të rrisin të ardhurat. Tani, kam sjellë sot një shembull, Kosta Navarino në Greqi, që u kundërshtua e u bë copash. Ka gjeneruar 3.5 miliard euro ndikim në atë rajon. Mbi 11.000 vende pune, direkte dhe indirekte. Dhe kini parasysh një gjë, është llogari e bërë për çdo 1 euro të shpenzuar brenda një rezorti, gjenerohen 1.6 deri në 2 euro jashtë atij rezorti. Në ekonominë për rreth. Janë 60% e furnizimeve në Kosta Navarino që i bëjnë produsit vendas, që janë aty rreth rrotull. Dhe natyrisht që shumica e popullit grek nuk shkon të flejë në Kosta Navarino, kjo është normale. Por mira grek të zakonshëm jetojnë prej Kosta Navarinos dhe ndërkohë populli grek përfiton nga të ardhurat që sjell Kosta Navarino. Ka shumë të tjera, por turizmi në Maldive gjeneron 40% të prodhimit përgjithshëm kombëtar, nga të cilat 25% që janë ekonomia e atij vendi vijnë nga rezortet luksoze. Dhe një studim i bërë nga FMN-ja ka treguar se një natë në rezort gjeneron shumë herë më tepër vlerë ekonomike për komunitetin se sa 1.000 net në Kostotullët. Kështu që duke e mbyllur, me që të shkojmë dhe në Maltëzi me presidentin, I am sorry but it's hot topic, me që të shkojmë në Maltëzi me presidentin, është vendi më i vogël i rajonit. Është nisur në të njëjtin start me të gjithë vendet e tjera të Jugosllavisë. Prej vitesh ka pagat më të larta në rajon. Turizmi në Maltëzi mbështet 1 në çdo 4 vende pune. Dhe FMN-ja thot, rritja e numrit të turistëve në mënyrë të përvitshme është arsyeja kryesore e rritjes ekonomike të Malit të Zi dhe e rënies papunësisë në nivele historike. Dhe natyrisht që Mali i Zi këtë sukses e ka nga turizmi i luksit. E ka nga hotelet, e ka nga rezortet ku nuk shkojnë malazezët e zakonshëm, po prej të cilave malazezët e zakonshëm kanë paga më të larta, kanë pensione më të larta dhe kanë shumë më tepër mundësi për të hapur biznese dhe për të rritur biznese lokale rreth e rrotull. Kështu që kur një turist paguan 100 euro në ditë, diçka fitojnë ata cilët e mikpresin dhe i shërbejnë. Po kur një turist paguan 2.000 euro në natë, atëherë fitojnë kuzhinieri, fitojnë shoferët, fitojnë peshkatarët, fitojnë fermerët, fitojnë ndërtuesi, fitojnë bizneset lokale rreth e rrotull dhe në fund fiton pensionisti, sepse janë të ardhura të cilat vinë në ekonomi. Pse nuk ngrihen njerëzit të thonë që pse na duhet në aeroporti kur ne s'kemi aviona? Po porti për çfarë na duhet kur ne s'kemi anije? Po fabrika e makinave për çfarë duhet se unë nuk kam mundësi të blej makinë? Sepse e dim që vlera e gjitha këtyre nuk vjen nga përdorimi personal. Këto janë gjëra të thjeshta, por janë gjëra që meritojnë të diskutohen, pyetjet janë legjitime, edhe ata që thonë ç'na duhet e tjerë kanë të drejtën e tyre. Kështu që investimi nuk ndalet, por natyrisht unë jam shumë i hapur, siç kam qenë edhe në rastet e tjera që u përmendët, të flas. Kush do të flasi? Ju kujtohet ajo kur do flasim? Studentët folën dhe kanë përfituar paktin për universitetin dhe që vazhdojnë sot efektet pozitive mbi studentët për konviktet, për kushtet
për laboratorët, për investimet e tjera, kampusit e kështu me radhë, falë atyre studentëve që protestuan atëherë. Ndërsa teoria ndalu ti se jemi ne, me mua nuk ka funksionuar, nuk funksionon dhe nuk do funksionoj për sa kohë unë jam këtu me votat e shumicës së shqiptarëve. Dhe kush thot ne jemi populli, duhet të mendohet mirë, sepse populli është ai që flet ditën e zgjedhjeve. Ne të tjerët jemi të gjithë individ, na bashkon një kauzë, na bashkon një interes, na bashkojnë këngët, na bashkon nevoja për të thirrur në kor Edi Rama TQR, por populli është diçka tjetër. Faleminderit.